Pune-n bar. Bar paci. Din mi ce-am de coșit mei. Nu ca problem, nu ca problem. Poi, e că ce-mi șam, să-mi casi un de pare, din... De pe tot mai rău, șam, modern, că ce-i tigipi. Am în... A, de buș, fraic, că mai rău. Ce-ar boi, duș, e ne materiale, în tașo materiale, în tașo, gike. Ce? Në ku materiale, është tash me materiale në tot? Me materiale në tot? Ska problem? Ke materiale, pa e di që kime, po për qatë nuk shkova shë jetë, tash ma merë këtau, ku ishe hitë, ma merë këtë e këtau. Qëllo, kësha qimë kësha, a bon, kuqët, na, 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 kuqët do me ndaj në dresi, na, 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 kuqët. Taj si tau, taj si tau, si tau. Gjojnë, taj si tau, si du, shatë, gjojnë. Ja, e ta fa, pra, kina të posë, në si e di, agjë Zeus, ha? Ja, jeshile. Verdad, verdad. Qëllo, a bon kësha? Fol, fol, fol. Far du është taj buje bombi, lështë kom. A ne, e ne ka zëm kur dvaj, sa, qëllo, më jetë e mavaje, më jetë e Zeus, më jetë e kuqe, më jetë e verë, më jetë e jeshile, qashta, pembe, më jetë e... pa farë në gjira, du, e ne farë materiale, du. A më lësh kom, ka za kur dvaj sa ma shpërdejt se e kom me njëve shkullë. Frajk do, në frajk. A ma frajk, kur dvaj para fërësisht? Qfar dit të dush në vajsh? Po? Përveç të hanës, të martës, të mërkurës, të tintës e në gjumës. Qëta në ndilën së përnohet, të dishtaj.